Vitit 2011, Gjykata Kushtetuese me vendim me verdiktin KU 29/12, do të thotë në 2012-ën, i ka shpallë jo kushtetuese. Qysh atë? Po qysh i ka shpallë jo kushtetuese amandamentet kur ato? Po amandamentet janë shpallë jo kushtetuese, kanë shku shpallën jo kushtetuese. Kanë shku në kushtetuese dhe se kanë kalu testin, o këna, prit le të flas një. Po Dëgjo. Po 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 po. po testi me kalu Po po dëgjo bre, po dëgjo bre, mëso me ndëgju. U kry. Gjykata Kushtetuese e Republikës Kosovës ka konstatu qartë se amandamenti 3, që ndryshon nenin 86 pikën 3. Cillin nen e ndryshon? Prit, amandamenti i tretë. Po. Thot, që e kufizon kandidimin vetëm për subjektet parlamentare politike, Aha. që e kanë kalu pragun, Okay. dhe kjo bjen ndesh kryekëput me kapitullin 2 të barazisë së shtetasve. Okej, vetëm Matoshi të.